Pas goditjes së rrjetit të prostitucionit në Tiranë, është bërë mundur arrestimi i tutores tjetër 38-vjeçares Nadon nga Kina. Ajo është arrestuar në aeroportin e Rinasit në përpjekje për t'u larguar nga vendi jonë. Nadon së bashku me Yongyang, 52 vjeç, e arrestuar pak ditë më parë, kishin krijuar një rrjet prostitucioni me vajza të cilat i rekrutonin nga Kina dhe Filipinat. 38-vjeçari akuzohet për veprën penale shfrytëzim prostitucioni, mbajtje e lokaleve për prostitucion, shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie dhe dëmtime të tjera me dashje. Sipas policisë, në momentin që vajzat e rekrutuara kërkonin të tërhiqeshin nga ky aktivitet kriminal, dy të arrestuarët ushtronin dhunë ndaj tyre dhe presion ndaj familjarëve të vajzave të rekrutuara me anë të fotove të publikuara në faqen e Skorda Tirana. Në një rast që policia ka zbardhur, 38-vjeçari i arrestuar i ka marrë njërës prej vajzave 15.000 euro duke kanosur dhe bërë presion me anë të fotove erotike, pasi ajo kishte kërkuar të hiqte dorë nga ky aktivitet. Tuturët kineze arrinin të rekrutonin vajza të reja nga Kina dhe Filipinat, të cilat i prisnin në Rinas dhe më pas i dërgonin në ambientet e marra me qira në afërsi të prokurorisë të Tiranës. Këtu realizoheshin fotot erotike të vajzave dhe reklamoheshin më pas në faqen e Skorda Tirana. Çmimi për shërbimet seksuale nga vajzat varionte nga 150 euro deri në 300 euro dhe prostitucioni ushtrohej nëpër apartamente Airbnb në zona të ndryshme të Tiranës. Por rrjetet e skurdave të huaja në Shqipëri nuk janë të panjohura për policinë. Të paktën 4 raste gjatë këtij viti janë goditur nga autoritetet shqiptare. I tillë ishte precedenti i Durrësit, ku tutori nga Shija ku hodhi nga dritarja e skurdën spanjolle në mars të këtij viti.